Por Saranda është një tjetër pikë, edhe këtu u theksua problem pushuesit nga Kosova dhe nga Maqedonia e Veriut. Atëherë, unë pushimet e mia do t'i bëjnë Sarandë, sepse më duhet një qytet që të kem dhe afër detin për shkak se kam një bebe 6 muaj dhe nuk mund të shëtis. Këtë dhe një spital, ja? E thua, ti ke gjitha po, ti ke gjitha aty, dhe unë kur kam komunikuar me hotelin ku do të qëndroj, më kanë thënë që kam komunikuar herët në maj, po? Që ma ndaj datën shpejt, ndaj e datën shpejt, i kam dhe miqë ata, sepse nga data 15 korrik, deri në fund të gushtit, ne jemi sold out, ne jemi të rezervuar. Në kuptimin të rezervuar. Kështu që e tha dhe gazetari më herët në Vlorë, na e thonë dhe njerëz, edhe kur isha unë në Qerret apo në Lalës, që pas 15 korrikut ka atë fluksin e madh, sepse njerëzit mbyllin punët, mbyllë dhe gushti praktikisht është ai që vdesin qytetet larg deteve dhe mbushet. Si kudo. Nuk është se. Kështu që ajo që kam kritik për ty Denis sonte është që Veriun, dhe unë jam nga Veriu dhe pse s'kam det, jo, kam vetëm kisha për plasë, nuk e kam prekur Veriun, po. Veriun e keni abandonuar si në kohën e Xhaxhit, fokusi te ju. Ose ka arsye, Veriu është mirë dhe nuk kemi pse merrem me gjërat që janë mirë. Sepse duhet ndarë. Ne duhet të duhet merrem me problemet, sepse duhet të ndarë. Ti e evidenton, po. Dy fjali do them kritike tani. Duhet ndarë. Nga Velipoja deri në pothuajse në Fier, pra Adriatiku, është i tillë që ka atë klientelën besnike që do rërën, e kanë dëshërim përveç se pushim dhe është. Tani ma thua dot sa e ke gjetur çmimin në Sarandë, se më jemi te Saranda. Lere Veriun se do kthehemi pastaj. Ke gjetur një çmim normal për Sarandë? Po, kam gjetur një çmim, është larg detit, hoteli është 50 metra. Po. Është hotel, metra, po, është hotel, që nga në deta. Është afër pedonales. Po, është 20 metra, është 70 euro. Shumë normal. Me mëngjes, unë i më shoqe, pyetja është, dhe bebje që nuk do. E ke siguruar disa kohë më para, apo tani? Në maj. Pra në maj, po qmimet ishin, pra ata i kishin të mbyllura. Okay. Ki prasysh, nga Shkodra, po sidomos Durrësi, nga Lalzi, deri në Qerret, lartë në Spile, ki prasysh që ato hotelet që janë atje, kryesisht punojnë me agjensi turistike, të cilat i kanë të mbyllura që në fillim të vitit, dhe se na iku profesori i nderuar Nexhmedin, po të shkoj pak në Durrës, në Golem, në Qerret, dhe të shohi Nexhmedini se sa shumë ka kosovar pronar hotelesh aty. Aty shkon çdo ditë në Durrës. Sa pronar hotelesh ka në Qerret dhe në Golem. Janë nga Kosova, e vërtet. Tani nëse ata pas kanë natë Nexhmedinin dhe shokët e Nexhmedinit kanë i natë shqiptarë të Kosovës me zvedi. Iku, po kjo është më shumë se iku profesori nga lidhja. Po. Dhe se kjo është politikë. Tani këtu ka i problem. Po, është e vërtetë. Nuk e mendon media si ti, nuk është politikë. As nuk dua. Është tregu që e vendos. Media ishte media reportit sot. Ke Bosch, është data 7-me, gjysmë artikujt me mediave ndërkombëtare që unë i thash që ka për ditë nga një. Dhe PR-i i jashtëzakonshëm që është bërë Shqipërisë, siç ka anën pozitive që ka prurje, absolutisht, nga bukuritë, më se thash, ka dhe anë negative, që unë që kam hotel, apo qëfar kam ambiente, që mund t'i lëshoj me qera, unë them, ore, gjithë kjo propagandë, gjithë këto shifra, pse të mos e rrisun? Dhe kjo është gafa, autogoli që në jug kryesisht, i kanë bërë vetës, kanë quar çmimet një pjesë të tyre në hava, i kanë kushtet e vënd pas vëndi që lënë shumë për dëshiruar nga ana higjenës herë, që është bazike, kanë pas e shërbimin, si që thonë dhe kolegët, në shumë vënde që të bënd mos kthehesh më aty, por nga ana tjetër, ki parasysh që të shkosh atje në Greqi, ku themin e, ke tolle gjithë rrugës, që du të paguash rrugën, është nafta, si? Ka shumë, 118 euro vajtë i ardje në Athinë. Se e bëj gjithë masë për të shkuar në Athinë. Po ku të shkoj më burë? Ku do që të shkosh ke? Që ta flasë. Në Konispol. Leta në më... Apo një marë. Mos i bërë reklam plajit grek. Jo, po i bëj të kundër. Po them që unë kur kam shkuar në Zakin, thos për shëmbull, kam paguar për makinën me tragete, me mëse thash, me naftë, vajt i ardhën e 200 ca euro, që me ndova si kurseva, po në fakt në shkuan... Ishte njësoj si në... A e disi ishte shërbimi? Shërbimi ishte këshu. Një grua shtatë zënë në Zakin, thos,
është dashur 45 minuta, i gjithë zakin thosë është 25 kilometra, është dashur 25 minuta dhe vjetë kanë dalë lajmet masive atje për të ardhur ambulanca. Shërbimi mjekësor në ishit e Greqisë është zero.